Mirë se na erdhët në këtë vend, në këtë vatër, në këtë shtëpi 400 vjeçare, ku siç e shikoni në muret e kësaj, janë varur arma më e çmueshme e arbërezhve, librat dhe kultura. Është një bibliotekë shumë e pasur për sa i përket materialeve. Gjendin materiale nga shekulli i 16. Midis tyre kemi edhe një material shumë të veçantë, një situash vepër artistike që akoma studiosët nuk kanë arritur në atë pikë që të përcaktohet kjo vepër, por dihet që është një periudhe para Diratës. Aq e rëndësishme është kjo bibliotekë. Në këtë bibliotekë ju do shikoni që këto libra janë të gjitha në gjuhën shqipe. Kemi 6000 libra në gjuhën shqipe dhe janë të radhitura sipas normave, të bibliotekave europiane. Nuk kemi vetëm libra të studiuzve, por dhe shumë revista. Këtu mund të gjeni revistën Fjamur i Arbrit dhe Radës, mund të gjeni Diellin e Bostonit, mund të gjeni revistën Rilindja të Kosovës, mund të gjeni revistat shqiptare Drita Ylli, por mund të shpletoni edhe me shumë kënaqësi të madhin Ernesto Panici. Në këtë vatër, sepse kjo është një vatër ngrohtë siç e shikoni, nuk ka atë pamjen akademike siç ka ndonjëherë këto libra. Këto libra përmbajnë akademinë brenda, por kanë dhe shpirtin e arbëreshit dhe shpirtin shqiptar në kudo që janë. Kjo arbëresh ka një diçka tjetër të veçantë, sepse fillon dhe rrofen historinë e arbëreshve që nga shekulli 14 fundi deri në shekullin 1000 deri në shekullin 17 në 1734, që ishte emigracioni fundit i arbëreshve. Ata nuk ndodhen në territorin e Kalabrisë, ta që fundit, ndodhen në Villa Badesa, kështu quhet ky vend arbëresh. Tani, në qoftë se do shfitojmë këto libra, do shikojmë që aty kemi, do shfitoni Jul Varibovën, 1762. Dhe do shikoni që për herë të parë ishte një arbëresh i cili kaloi nga poezia shkurtër në poezinë e gjatë, që deri në atë kohë shqiptarët nuk kishin arritur. Në këtë bibliotekë do të lexoni edhe birin e kësaj situatë të këtij fshati, të këtij katundi që quhet Vincenzo Dorsa. Ishte i pari që hodhi idenë e kombit. Në veprën e tij, mendime dhe kërkime mbi botën arbëreshe, i cili tha: "I vetmi populli im i shpërndar, por një vetëm." Dhe hodhi idenë e kombit në 1847, kur atëre nuk dihej se ç'ishin kombet.